Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën teknologjisë, informacionit dhe komunikimit për klasën e 7, do të flasim për temën mësimore analiza e të dhënave. Vazhdojmë të qëndrojmë në tematikën e përpunimit digital të tekstit. Gjatë mësimeve të kaluara jemi marrë me programin Microsoft Word, ndërsa sot do të hidhemi në një tjetër aplikacion që ofrohet po nga paketa e Microsoft Office dhe ai është Microsoft Excel. Me Microsoft Excel jemi njohur edhe vjet më herët gjatë klasës së 6 dhe kemi thënë që ndonjëherë gjatë realizimit të anketimeve të ndryshme apo realizimit të pyetësorëve të ndryshme grumbullohen të dhëna. Dhe këto të dhëna pasi hidhen nëpër tabela dendurish, vjen momenti që duhet t'i përpunojmë, pra t'i analizojmë ato dhe t'i paraqesim edhe grafikisht. Dhe Microsoft Excel është një nga aplikacionet më të përdorshme në fushën statistikore. Gjatë klasës së 6 kemi njohur me disa nga menut kryesore të këtij aplikacioni, ku përmendim pikë së pari, menun e parë, menun File. Çfarë ndodhet në këtë menu? Si të shikoni, në këtë dritare dialoguesi që shfaqet, ne mund të klikojmë mbi Blank Workbook për të hapur një libër të ri. Pra një skedar të ri, mund të klikojmë mbi butonin More Templates apo mbi More Workbooks nëse ne duam të përdorim shablonet të cilat ofrohen nga ky lloj aplikacioni, apo mund të klikojmë mbi butonin Open për të hapur një skedar ekzistues. Sigurisht që kemi folur pak edhe për komandat Save dhe Save As, ku Save përdorej për të ruajtur ndryshimet e bëra mbi një skedar ekzistues, ndërsa komanda Save As përdorej për të ruajtur një skedar nga fillimi. Jemi ndalur pak në menun Home, ku kemi folur për komandat të cilat ofrohen në grupin, në nën grupin Clipboard, Copy dhe Paste, për të ngjitur dhe për të prerë informacione nga njëri skedar në tjetrin. Jemi ndalur pak tek nën grupi Font, i cili ishte nën grupi për përpunimin ose për formatimin e tekstit. Alignment, i cili bënte të mundur pozicionimin e tekstit dhe pak më vonë gjatë kësaj ore do të flasim pak për nën grupin Number. Në menun Insert, ajo që na ka tërhequr vëmendjen më së shumti ka qenë në grupi Illustration dhe ne kemi shtuar brenda në një faqe pune të librit tonë të Excelit, piktura, forma të ndryshme, smart arte apo screenshot-et të cilat kemi bërë nga ekrani i kompjuterit tonë. Jemi ndalur tek Page Layout në pjesën e nën grupit Page Setup, për të cilin e dim që shërben për formatimin e fletës së punës. Gjithmonë para se të printoni një skedar, qoftë në Microsoft Word, qoftë në Microsoft Excel, është mirë që të formatoni fillimisht fletën tuaj të punës, në mënyrë që ajo të dalë sa më mirë gjatë printimit. Review, i cili shërben për të ndryshuar dhe për të gjetur gabime drejtshkrimore apo gabime të tjera gjatë shkrimit. View, për paraqitjen, për llojet e ndryshme të paraqitjes së një workbooku. Me tabin developer do merremi pak më vonë gjatë klasës 8. Ndërkohë, ne e dim që nëse në shiritin e menuve kemi disa menu të cilat na duken të tepërta apo mendojmë se ndonjëra nga menut mungon, fare thjesht mund të bëjmë një double click me ose një right click me butonin e mouse-it dhe më pas të pozicionohemi tek Customize the Ribbon. Dhe aty në dritaren dialoguese që shfaqet kemi thënë që mjafton të bëjmë check apo uncheck mbi kutizat e vogla të menuve për të shfaqur ose jo ato në shiritin e mjeteve të punës apo në shiritin e menuve. Sot për herë të parë do të ndalemi tek përsëri tek menuja Home, tek nën grupi Cells. Dhe çfarë do të bëjmë? Do të mësojmë se si ne mund të fshijmë rreshta brenda në një skedar të Excelit, në një libër pune apo se si mund t'i shtojmë ato. Nëse ne do të klikojmë pikë së pari mbi menun Home dhe do të pozicionohemi tek nën grupi Cells, do të vëmë re që tre butonat kryesorë të këtij nën grupi janë Insert për të shtuar rreshta ose kolona, Delete për t'i fshirë ato dhe Format për t'i formatuar. Duke klikuar mbi Delete Cells, çfarë mund të bëjmë ne? Mund të fshijmë qelizën apo qelizat e përzgjedhura. Duke klikuar mbi Delete Sheet Rows, ne mund të fshijmë rreshtin ose rreshtat e përzgjedhura. Duke klikuar mbi Delete Sheet Columns, ne mund të fshijmë kolonën ose kolonat e zgjedhura dhe duke klikuar mbi Delete Sheet, ne mund të fshijmë të gjithë fletën e punës. Të njëjtat hapa mund të ndjekim edhe nëse duam të shtojmë kolona, rreshta apo qeliza të ndryshme brenda në një skedar workbooku në Excel.
Disa nga rrugët për emërtimin e fletëve të punës. Faktikisht ekzistojnë tre rrugë për riemërtimin e një faqeje pune. Është mirë që të riemërtojmë faqet, sepse I gjejmë më kollaj materialet që mund kemi hedhur në to. Mënyra e parë, pozicionohemi tek menuja Home, tek nën grupi Sales, klikojmë mbi butonin Format dhe përzgjedh nga dritarja dialoguese që shfaqet Rename Sheet. Klikojmë dy herë mbi emrin e fletës së punës dhe mënyra e tretë right click mbi worksheet dhe më pas zgjedh Rename. Leta bëjmë në mënyrë praktike, të tre këto hapat, pozicionohemi tek menuja Home, Format, Rename Sheet dhe vini re se si vjëzohet ose se si hjëzohet emërtimi I fletës së punës. Bëjmë double click ose right click, klikojmë mbi Rename dhe në këtë hap vendosim emërtimin e ri që do të ketë kjo fletë pune brenda në librin tonë të madh të Excelit. Disa nga llojet e vlerave që mund të mbajë një qelizje. Ne dim që I gjithë skedari Excelit është I përbërë nga drejtkëndshë të vegjël, të cilat formohen sipasojë ndërprerjes së një kolone me një rresht. Ne dim që të gjitha kolonet janë të emërtuara me shkronja kapitale, ndërkohë që të gjithë rreshtat janë të emërtuara me numra. Dhe ndërprerja e një kolone me një rreshti bën atë që quhet edhe qelizë. Brenda në një qelizë ne mund të hedhim të dhëna. Po çfarë lloj të dhënash mund të hedhim? Mund të hedhim të dhëna të tipit tekst, pra të dhëna të cilat përbohen vetëm nga karaktere alfabetike. Mund të hedhim të dhëna të tipit date, mjafton të hedhim një datë, të pozicionohemi tek menuja Home dhe më pas tek nën grupin Number dhe aty të zgjedh formatin Short Date për një datë të shkurtër apo Long Date për një datë të gjatë. Cili është një lloj tjetër varianti që mund të ketë një qelizë në Excel? Mund të jetë or, përzgjedh variantin time përsëri nga nën grupi number, mund të paraqesë një numër, pozicionohen përsëri tek nën grupi number për të zgjedh versionin numër, mund të jetë përqindje sepse ne kemi thënë që brenda në qelizat e Excelit mund të hidhen edhe numra, të cilat mund të kenë trajta të ndryshme, numra thyesor, numra dhjetor, numra me përqindje etj. Mund të jenë edhe vlera monetare. Për këtë mjafton të përqendroheni përsëri tek nën grupin number dhe të zgjedhim opsionin currency nëse ne duam të asocionojmë një vlerë monetare, më falni, brenda qelizës sonë. Adresat relative dhe adresat absolute. Duhet keni parasysh që një qelizë në Excel mund të ketë në fakt tre tipe adresash. Njëra është adresa relative, tjetra është adresa absolute dhe një e tretë është një adresë mikse, e cila përbohet nga përzierja e këtyre dy llojeve adresash. Po do thoni ju nga ndryshojnë këto. Le të flasim fillimisht për të parën. Çfarë është një adresë relative? Një adresë relative nuk I ruan referencat nëse ajo kopjohet nga një qelizë në tjetrën. Është ajo adresë e cila ndryshon automatikisht kur kopjohet. Ndërkohë kur flasim për adresën absolute, ne mund të themi që adresat absolute nuk ndryshojnë formatin apo referencën e saj kur kopjohen automatikisht. Që një adresë të jetë absolute, duhet që para emrit të kolonës apo para emrit të rreshtit të vendoset pikërisht kjo shenja e cila simbolizon edhe shenjën monetare të dollarit. Si ta kuptojmë ne këtë? Do doja që t'ju paraqesja një shembull për ta kuptuar më mirë ndryshimin midis një adrese absolute dhe një adrese relative. Jemi në një faqe pune Excel dhe si që shikoni, në disa prej këtyre qelizave të faqes si me sheet 1, janë vendosur disa vlera. Kemi të vendosur vlerën numerike të një koeficienti në qelizën B4, kemi edhe disa vlera të vendosura në këtë hapësirën e qelizave për bri. Çfarë dua të gjej? Dua të gjej rezultatin që do të më japi prodhimi I koeficientit me secilën prej këtyre vlerave. Çfarë duhet të bëj? Normalisht që ju prisni që në njërën nga këto qelizat, praktikisht në qelizën me adresë relative D4, të vendosni fillimisht shenjën e barazimit, pasi ju e dini që çdo formulë fillon me shenjën e barazimit, dhe më pas të bëni veprimin 5, pra praktikisht qeliza B4, shumëzim qelizën vlerën e qelizës C4, pra vlerën numerike të qelizës në adresën C4. Dhe normalisht do të prisin që të dalin një rezultat I përafërt, 5 herë 12, prisin që të dalin rezultati 60. Ne dim që qelizat në Microsoft Excel mund të kopjohen. Mjafton të pozicionohemi në pjesën në këndin e djathtë poshtë,
të klikojmë me butonin e majtë të mausit dhe ta rëshkasim ato në mënyrë që adresa ose formula më sakt të kopjohet. Pra çfarë prisni? Shkruani barazimin, shkruani adresën e qelizës B4, shkruani adresën e qelizës C4 dhe rezultatet të dalin 60. E kopjojmë qelizën, vinyra. Të gjitha këto të tjerat, rezultatet dolën 0, gjë që ne nuk e prisnim, sepse ne prisnim që këtu të dilte praktikisht rezultati prodhimit të pesës me secilën nga vlerat. Çfarë duhet bëjmë që ta korrigjojmë këtë lloj gabimi? Duhet që adresën relative ta shndrojmë në një adresë absolute, sepse ne thamë që adresat absolute nuk I ndryshojnë referencat e tyre gjatë kopimit. Dhe në qoftë se ju vendosni shenjën e dollarit përmbi emrin të kolonës dhe emërtimin të rreshtit, juve do ta shndroni atë qelizë Pra adresën e asaj qelize nga relative në absolute dhe në këtë mënyrë do të dalin rezultatet e sakta për bri çdo qelize në kolonën e qelizës. Këto ishin të gjitha gjërat që ne kishim përgatitur për temën e sotme mësimore, analiza e të dhënave. Ju këshilloj që të praktikoheni edhe njerë brënda workbookut tuaj të Excelit, të kontrolloni pak adresat e qelizave, të merreni pak ndoshta edhe me ndonjë funksionalitet të cilën Ju do donit të rifreskonit në mënyrë që t'jemi gati për mësimin e ardhshëm të klasës 7. Mirupafshim.